Ale jo që të bësh qok për në një rast, për shembull vdekje apo diçka tjetër dhe të lësh lek. Të shkosh për ngushëllim nuk ka problem. Ama lënia lekëve për raste të tilla është një çështje pastaj që nëse mendon se mos lënia e lekëve mund të çojë në keq kuptime, akuzime, ku dëgjojnë të tjerët ose edhe mund të prishë imazhin, atëherë nuk ka problem inshallah.